Rrugët e kryeqytetit janë përgjakur sa i përket muajit korrik, duke u regjistruar kështu 54 aksidente, ku prej tyre 4 persona kanë humbur jetën, ndërkohë pjesa tjetër kanë mbetur e lënduar. Por cilat janë shkaqet dhe rrethanat kryesore për këto aksidente që regjistrohen në kryeqytet? Dhe çfarë thon ekspertët e sigurisë rrugore për këtë? Për të folur për këtë situatë dhe për të analizuar të gjitha shkaqet dhe problematikat, do të kemi një bisedë me ekspertin e sigurisë Fation Softën. Zoti Softa, ju faleminderit që pranuat të zhvillojmë këtë intervistë bashku, patjetër për një problematikë shumë shqetësuese sa i përket jo vetëm kryeqytetit, që është përgjakur sidomos në këtë muaj, por të gjithë vendit, duke qenë se jemi edhe në sezonin dhe në pikun e sezonit pra turistik. Le të flasim pra cilat janë mbeten shkaqet kryesore të këtyre aksidenteve. Së pari ju falenderoj aq më tepër për temën që trajtoni, një temë shumë të rëndësishme dhe me ndjeshmëri për shkak të numrit të madh të aksidenteve dhe humbje jetës nga këto aksidente, të cilët nganjëherë numri i të vdekur apo të aksidentuar nganjëherë është më i madh sesa me krimet që ndodhin. Sigurisht që shkaqet janë të ndryshme, janë një pjesë e madhe e konsiderueshme vjen për shkak të përdorimit gabuar të drejtuesve të mjeteve, te kalimi i shpejtësisë, mos respektimi rregullave të lëvizjes në qytet, mos respektimi infrastrukturës apo sinjalistikës, dhe një pjesë vjen për shkak të densitetit të mungesës së një sinjalistike të mirëfillt dhe kryesisht edhe të mundësisë që evidentimi i ngjarjeve të shkojë më shumë tek parandalimi sesa tek marrja me ngjarje. Dhe në shumë vende ku janë zonat nxehta apo me më problematike duhet kemi patjetër kamera dhe mund të ishin radar, forcë të cilët nëpërmjet evidentimit të shpejtësisë, të shkeljeve etj etj të kishin mundësi për të gjobitur apo për të parandaluar ngjarjen nëpërmjet ndëshkimeve. Edhe pse kodi rrugor është jashtëpërfshirë dhe shpeshherë masat ndaj drejtuesve të mjeteve janë të rënda, përsëri nuk kanë qenë efikase, prandaj mendojmë që duhet gjendet një formë dhe një mënyrë për të rritur forcën e parandalimit nga policia, se sa thjesht forcën e ndëshkimit ndaj saj. Se shpeshherë njerëzit janë të vëmendshëm dhe kujdesshëm ku ka kamera, ku ka kontrole, ku ka prezencë, se sa në vendet të tjera të cilët prioritetet ndaj rreth udhëlimeve apo semaforëve kanë qenë forca e një personi apo mos respektimi i rregullave. Sigurisht Tirana është bërë një shesh betejë për sa i përket aksidenteve, ne kemi pasur në një analizë të marrë nga statistikat aksidentet, cilët vijnë nga 50 deri në 100 e sa aksidente, kemi të plagosur, kemi humbje jete, kemi të përfshirë në aksident jo vetëm mjete private, por kemi edhe mjete publike, siç kanë qenë autobusët, kemi dalje nga rruga, madje siç ka qenë në rasti i zonës Tegut për shkak të tekalimit shpejtësie deri në thyrjen e barierave, e cila rrezikon jo vetëm jetën dhe ka rrezikuar jetën e drejtuesit dhe njerëzve që janë gjenë në mjet, por dhe ka rrezikuar jetën e personave të tjerë të cilët kanë qenë në korsi tjetër apo në një rrugë tjetër. Dhe kjo tregon edhe një herë që pse duhet jemi të kujdesshëm dhe të vëmendshëm. Jo vetëm për emisionet ndryshme qoftë në rrjetet mediave, lidhur me aksidentet, me rastet, me ngjarjet, me rregullat e zbatimit dhe një mësim dhe një kulturë që duhet jetë që në shkollë. Në shkolla, në gjimnaze, në arsimin parashkollor, mënyra sepse qyteti duhet përbëhet nga rregulla, qyteti bëhet nga rregulla dhe ne duhet të respektojmë këto rregulla. Sepse të njëjtë drejtues mjetesh janë në Shqipëri edhe nuk i zbatojnë këto rregulla, po të njëjtë drejtues janë kur janë vendet e Bashkimit Evropian apo vende tjera, janë të kujdesshëm, janë të vëmendshëm, mbajnë rripin, ndezin dritat, nuk i tejkalon shpejtësinë, respektojnë rregullat e një qyteti. Dhe kjo pastaj është për të thënë që pse pikërisht ky ndryshim midis të njëjtë drejtues kur janë në vende të tjera dhe të njëjtë drejtues kur janë në vendin tonë. Tek sa analizojmë shkaqet dhe rrethanat e aksidenteve, një ndër problematikat kryesore mbetet ajo infrastrukturës së dobët, por çfarë thon ekspertët për këtë? Pari duhet të rishikojmë dhe njëherë infrastrukturën, duhet të rishikojmë dhe njëherë sinjalistikën, vertikale dhe horizontale, dhe pse jo duhet përmirësohet ajo. Po të shikojmë, ne jemi dëshmitarë, ne lëvizim, jemi banorë të këtij qyteti, dhe sa herë që ne lëvizim, qoftë në rrugën po e quajmë përgjatë lanës, rruga që shkon për tek pallati i Shigjeta, rruga e Elbasanit, vijet janë të dobta, janë të zbeta, janë dhe tek Tegu janë të zbeta, nuk janë tabelat fosforeshente, nuk duken natën, boja nuk është fosforeshente, është një boje zakonshme,
Pra, o nuk din, o i vjedhin, sepse nuk është e mundur që pse duhet mungoj boja fosforeshente, e cila është edhe edukuse në drejtim të zbatimit të rregullave të çdo drejtuesi mjetësh. Përpos brenda kryeqytetit kemi edhe në aksin Tiranë-Durrës apo Anasjellta, dhe gjithashtu edhe në aksin, jo vetëm në aksin Tiranë-Durrës, edhe në aksin Tiranë-Elbasan apo edhe Anasjellta. Jo vetëm këto dy akse, po edhe Tiranë-Lezhë. Kjo është një zonë shumë e vështirë, pavarësisht se një pjesë nuk është autostradë, apo po e quajm superstradë, se autostrada do të ishte ndryshe, ne i përdorim të gjitha rastet themi autostradë, sepse autostrada do të kishte kufizimet, do të jetë hyrje dhe dalje në drejtim të saj, dhe do të kishte kufizime me rrjet për të ndaluar kalimin e njerëzve, të kafshëve, të sendeve të tjera, të cilët bëhen burim aksidentesh pastaj në një autostradë apo një superstradë. Por po të analizojmë rastin e rrugës Tiranë-Durrës. Sigurisht që ka qenë burim aksidentesh, sepse ne kemi parë dhe qytetarë të cilët kalojnë barrierat. Kalojnë njerëz të cilët janë edhe të dobët për sa i përkohë fizikisht dhe nuk e di se si mund të kalojnë rrugën për të kaluar nga një krah në krahun tjetër. Dhe këta janë një burim aksidentesh. E dyta, sinjalizimi, po themi ndarja e rrugës mungon. Në disa vende që është shumë e dobët, sinjalistika ose po themi tabelat nuk janë fosforeshente, nuk duken natën, mendonin kushtet e errësirës dhe në kushtet e shiut të një pamjes së kufizuar të mjetit në rrugë, kjo bëhet akoma edhe më e vështirë. Kemi parakalime, njerëzit parakalojnë shumë që në biçikletë dhe jo me makinë. Italia ka pasur problem deri vonë qoftë edhe pse via është ndërprerë, por e vuri në kod dhe e tha që në qoftë se nuk bën parakalim duke paralajmëruar nëpërmjet sinjaleve, atëherë kemi gjoba deri në heqje patente. Sepse këta janë burime, pa e ndezur sinjalin, bën parakalim, po mos harrojmë që këtu jemi në kushtet e një shpejtësie 90 km në orë, të paktën sipas tabelës. Pa përfshirë që kemi tek kalime deri në 100 km në orë. Prandaj ka ardhur koha që këto akse rruge duhet të monitorohen, nëpërmjet radarëve dhe sistemit tutor, pra sistemit të matës të shpejtësisë mesatare. Në moment që ti hyn në Tiranë-Durrës dhe momentin e daljes nga kjo autostradë, nëse shpejtësia mesatare është mbi 90, sigurisht duhet ndalohesh. Duhet gjobitesh, duhet të vinë një letër në banesë për treguar që ke kaluar shpejtësinë dhe pastaj masat sipas kodit rrugor. E njëjta gjë do të jetë në Elbasan. Në qoftë se ne themi që her pas here në autostradë dalin punojës policie nëpërmjet atyre radarëve mbas makinave, është shumë rrezikshme. Unë pardje kam ardhur nga Vlora dhe kam parë në një vend, nuk e di si janë futur ata punojës policie, kur shpejtësia është në 110, dy punonjës të fshehur në një xhep që me radar kontrollonin shpejtësinë. Është sigurimi i jetës vetë këtyre punojësve shumë rrezikshme. Pastaj çfarë do bësh me 110 në orë apo 120 në orë me një radar? Funksionon që ky radar të sjell tek adresa e banimit gjobën apo jo? Atëherë në vend të punojësve të policisë dhe rrezikut për jetën e tyre, është shumë e thjeshtë për ndërtuar radar. Po e jap për publikun, po e jap edhe për institucionet. Nuk është më koha që radarët montohen me kabull, sot mund të jenë nëpërmjet kartës SIM. Sot kanë dimensione të tjera, madje radarët janë që mund të marrin deri në 6 kursi dhe mund të marrin mbi 20 makina në minutë, në sekond. Pra, shpejtësia e marrjes së dhënave të këtij mjeti është shumë e shpejtë. Dhe deri në kushtet e një kufizimi të ndriçimit apo në kushtet e vështirësisë së pamjes për shkak të motit. Pra janë këto. Dhe e dyta, nga radari në radar, matë shpejtësia i jepet paralajmërim punojësve që në 250 metra apo 500 metra njofton që ka radar, dhe radarët nuk duhet të jenë të fshehur, nuk duhet të jenë anash, por duhet të jenë të ngritur të dukshëm nga mjetet. Kjo do të bëjë edukimin e drejtuesve të mjeteve, parandalimin e ngjarjeve dhe pastaj vim ka analizë pse ka ngjarje, pse ka aksidente dhe pse nuk ka respektim të rregullave të qarkullimit rrugor. Mungesa e semaforëve krijon vështirësi në lëvizje jo vetëm për drejtuesit e mjeteve, por edhe për këmbësorët. Jo në pak raste këta të fundit, duke mes respektuar rregullat e qarkullimit, bëhen shkak edhe për aksidentet. Kjo është e vërtet që nuk është kjo kulturë, qoftë edhe nga këmbësorët, por mungon edhe një lloj infrastrukture që duhet ndihmojë edhe në këtë lloj kulture. Për shembull, po të shikojmë pjesën e unazës ekzistuese të Tiranës. Ajo është e bërë ndarë nëpërmjet gjelbrimit. Po, është shumë rrezikshme, është me një gjelbrim i ndarë në mes dhe kalimi i kalimtarit. Si do e dallojnë që po vjen kalimtari? Nuk e dallon dot. Dhe kjo është shumë rrezikshme.
shumë rrezik, nuk ka fush pamje. E dyta, po të shikosh disa trotuare, po marrim rastin e rrugës Kavajës apo rrugë të tjera, të cilët këto reklamat janë vendosur gabimisht pikërisht aty ku kalon kalimtari. Atëherë si do e dalloj kalimtari që po mbien një mjet? Si do e dalloj mjetin që po bëhet gati për të kaluar një kalimtar? Pra dhe këta duhet të rishikohen të gjitha tabelat e reklamave që janë në disa rrugë Tiranës, të cilët janë vendosur në mënyrë të gabuar. Janë vendosur nga pikpamja komerciale në mënyrë të drejtë, sepse aty kalon kalimtari dhe e shikon, por në mënyrë në shkelje të kodit dhe të mundësisë së sheshpamjes, si për drejtuesin e mjetit, ashtu edhe për këmësorin, për të parë reciprokisht njëri tjetrin. E dyta, këta vjet e bardha në shumë vende janë aplikuar dhe bëhen të kuqe, bëhen blu, që të jenë të dukshme dhe paralajmërimi me një llamp flesh apo llampe xhante, e cila tregon kujdes, është rrugë për këmbësor. Pra është pedonale, është vendi ku do të kalojnë kalimtarët. Dhe këto duhet bën, dhe madje duhet të jenë prezant disa herë shërbime qoftë civile të policisë, të cilët duhet të shoqërohen dhe me makina, dhe me mjete, dhe persona me uniform, që të ndalojnë her pas here qoftë mjetet, qoftë këmbësorët. Në mënyrë të tillë që këto ndalime të bëhen publike nëpërmjet medias, që të kuptohet që shiko, edhe frika mund të krijojë një lloj kulture, që raporti këmbësor dhe automjet në një qytet siç është Tirana duhet të respektohet. Po të shikosh rrugë të tjera, nuk shkon njëri tek vjet e bardha, o nuk janë ndërtuar sipas kritereve dhe sipas vendeve duke studiuar fluksin ku ka kalimtar dhe ku kalimtari ka më shumë nevojë, ose në të kundërt vjen problemi për edukimin që ne themi. Por shpeshherë kalimtarët kanë disa rrugë të cilët i rrajnë më shumë sepse ndoshta vjet e bardha janë vendosur në vende të cilët nuk janë shumë të aplikueshme dhe shumë të nevojshme. Dhe kjo kërkon një studim. Siç kërkon një studim edhe për sa i përket rrotullimit të mjeteve në përreth sheshit Skënderbej. Po shikosh për shembull rrugën e Kavajës, rrugën me shtym Syri dhe rrugë të tjera, do të bëjmë patjetër rrethin përreth sheshit Skënderbej. Bashkia vjen vërtet për të kaluar në rrugën e Durrësit. Pra nuk ka lidhje, nuk ka rrugë, pra ka nuk ka një studim. Dhe këto të gjitha janë shumë të rëndësishme. Pra nëse ne kemi vendosur tabela, rrugëkalime e të tjerë, ka ardhur koha për të studiuar në kushtet e ndryshimeve të mëdha, të ndërtimeve të reja, të ngritjes vertikale që ka marrë Tirana, të vështirësive që kanë njerëzit për të kaluar, që të rishikohen për të rimarrë në shqyrtim për të bërë ndryshime. Sepse janë bërë para shumë vitesh, por kanë ndryshuar tipologjia, kanë ndryshuar mentaliteti, kanë ndryshuar sjellja e kalimtarëve, sigurisht kanë ndryshuar edhe numri i mjeteve në qytet. Dhe bashkia duhet të bëjë një studim për të parë jo thjesht studimin sa bicikleta kalojnë në një minutë, por shohin sa kalimtar kalojnë në një minutë, sa kalimtar dhe ku kalojnë këto kalimtar në mënyrë të tillë të ndërtojnë vjet e bardha për ta, duke i dhënë infrastrukturën, duke i dhënë sinjalistikën, por duke i përshtatur ata me bazën e fluksit. Sigurisht edhe të mjeteve, ka ardhur koha ndoshta në Tiranë të ndërtohen zona me trafik të limituar, do të uli maksimalisht numrin e aksidenteve dhe pastaj duhet të shkojmë edhe tek autoshkollat. Ke autoshkollat, sepse po shikojmë që drejtuesit e mjeteve publike po bëjnë gabime të rënda. O kanë probleme mjetet që ne kemi thënë disa herë dhe duan parë, nëse këta mjete kanë probleme me sistemin e frenimit, sepse ne kemi parë një autobus që ka përfunduar në lan. Ne kemi parë një autobus i cili mori përpara disa mjete të tjera. Ne kemi parë një autobus në rrugën e Elbasanit ka marrë përpara njerëz dhe mjete. Pra janë bërë të rrezikshme dhe të frikshme dhe autobusët e transportit publik. Pra duhet parë niveli i drejtimit tyre, duhet parë edhe aftësia e këtyre personave që merren me drejtim dhe pastaj tek autoshkollat, sepse një pjesë e autoshkollave ndoshta janë të dobta dhe sistemi i korrupsionit që shkojnë për të marrë patentën duke paguar komisionin, pastaj është kthyer në një problem bazik, sepse mënyra si i ngasin mjetet, mënyra se si frenojnë ose mënyra se si nuk përdorin sinjalistikën tregon edhe një herë që ka një dobësi theksuar edhe tek drejtuesit e mjetit. Po sa i përket jo vetëm bicikletave apo motocikletave, edhe monopatinat janë trende të reja këto, të cilat janë bërë burim aksidentesh shpesh herë. Problemi kryesor është që përdoren masivisht edhe nga adoleshentët, por edhe nga fëmijët. Së pari duhet të respektojmë rregullat ose duhet të eksportojmë eksperiencën dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian. Italia për shembull ka që me një monopat nuk mund të ecësh në kursin e bicikletës, është ndaluar. Ata do jenë në lëvizjen, siç lëvizin dhe mjetet. Pra deri në 30 km në orë, ata do të lëvizin sikurse edhe makinat. Mbi 30, flasim jashtë qytetit, në zonat periferike, atëherë ata duhet të kenë kursi dhe duhet të respektojnë kursit e lëvizjes tyre. Kurse brenda qytetit nuk mund të jenë të tilla që të futen dhe në kursin e biçikletës, ne kemi parë që në kursin e biçikletës kemi monopate, kemi motorra,
kemi karroca, kemi njerëz që ecin me fëmijë, kjo është rrezikshme. Pra, o të vendosim korrësi biçikletash dhe të monitorohet në mënyrë të tillë që të shtim frikën, të disiplinojmë nëpërmjet kamerave, të disiplinojmë nëpërmjet gjobave, të disiplinojmë nëpërmjet kontrollave, në mënyrë të tillë që të mos kemi përplasje dhe të mos kemi edhe këtë një moment për burim aksidentesh. E dyta, ata nuk kanë kokore, duhet të kenë kokore. Pra ata që ecin me 25 km në orë, pra nuk janë të pakta shpejtësia që ato kanë. 566 aksidente janë regjistruar nga janari vitit 2023 deri në muajin korrik vetëm në kryeqytet. Por cilat janë masat që ka marrë policia dhe a kanë dhënë efektivitet? Njerëzit kur mendojnë ose kur dëgjojnë që kemi 1000 policë shtesë, nga i morën këta policë? Brenda një numri që ka policia shtetit. Ne kemi 7800 punonjës trup. Kemi 2500-2600 oficerë policie të disa niveleve, pra drejt drejtorit përgjithshëm, dhe kur ne themi forca shtesë për sa i përket rrojës bregdetare, janë punonjës të cilët janë marrë nga komisariatet, mungojnë shërbimeve të tyre. Forca shtesë ne themi për qarkullimin rrugor, nga merren nga shërbimet, shtohen oraret e tyre, nga 8 orë punojnë 16 orë, ndoshta edhe më shumë. Dhe kjo nuk e ka produktivitet ose për shembull operacione ndryshme që organizon policia për rastet e kultivimit të lëndëve narkotike, operacione ndryshme që organizohen në terren, pra merren nga rrethet, merren brenda një komisariati, merren forca të tjera shtesë me radhë, pa përfshirë dhe numrin që i mungon vetë forcave të policisë, sepse si themi kemi emigrim të qytetarëve, kemi emigrim edhe të punonjësve të policisë. Fakti që çdo vit ne marrim 250-300 punonjës, tregon edhe një herë që kjo është shumë, që pak a shumë çdo vit i largohet dhe policisë së shtetit. Prandaj është koha për të reflektuar dhe për ta kthyer policinë bashkiake në drejtim të menaxhimit të trafikut, sepse do të shtojmë produktivitetin e forcës policore. Në të kundërt, është hapur shumë policia, nuk është e paguar, nuk është e mirë paguar, madje kanë probleme si me transportin kur kthehen nga vendi i banimit tek komisariati dhe në të kundërt, kanë probleme me atë vaktin shtesë që është premtuar që nuk është marrë ende. Gjatë vitit 2023, nga janari deri në muajin korrik, janë regjistruar 566 aksidente rrugore. Cilat janë shkaqet, pasojat, por edhe rrethanat e këtyre aksidenteve? Sikur gjithë rrugët e Tiranës, ti mbushesh me policë, ti jeni sigurt që nuk do ta zgjidhen problemin. Sepse pjesa më e madhe të atyre që janë të fortë, ose që nuk pyesin për semaforin, ulin xhamin e zi, përshëndesin dhe policia përshëndet dhe ikin prapë. I vetmi qytetari thjesht që mund të ketë bërë një gabim njerëzor, ai ndëshkohet. Dhe po të shikosh numrin atyre që janë atje që i kanë marrë patentën ose i kanë marrë patentat, janë gjithë njerëzit të cilët kanë bërë gabime njerëzore. Kurse pjesa tjetër, të fortët që njohin politikën, që njohin punojësit, që njohin drejtuesit e tjerë, këta nuk gjobiten. Madje lejohen të qarkullojnë me xhamatzi, të qarkullojnë me shpejtësi dhe madje bëjnë spektakël nëpër rrugë. Dhe kjo është ajo që qytetari thjesht thotë, po mirë, po unë, pse duhet të jetë ndryshe nga ai? Pra nëse ne do kemi një trajtim, dhe ky trajtim policor do të ishte efektiv, do të ishte ku ligji është i barabartë për gjithë. Atëherë, nëse ne do të vendosim monitorimin e qytetit me kamera, kalove në semafor me të kuqe, po, në atë moment kamera filmon, regjistron, dhe nuk duhet të shpëtosh ndëshkimin, siç është kodi. 400.000 lekë gjobë, në fillim përshëdimi për ndjekje penale, e më tjerë. Le të jesh deputet, le të jesh ministër, le të jesh i fortë, le të jesh djali i një deputeti, kujdo që të jesh. Do të jenë barabartë. Kjo është e para. E dyta, edhe në përkohësitë e emergjencave, edhe në përkohësitë e biçikletave, dhe në vendet më të rëndësishme duhet të ketë kontroll, sepse ky kontroll është jo vetëm për mjetet, por është edhe për sigurinë e qytetit, për sigurinë e qytetarëve. Po pse jo mos kemi të ndëshkim të qytetarëve, të cilët her pas here i shkelin këto rregulla dhe bën jo pak raste edhe ata burim aksidentesh. Atëherë kjo mund ta bëj atë që qytetarët fillojnë të rrisë përgjegjësinë në momentin që ti lëviz në ambient publik, si në rrugë, ashtu kur je në këmbësor. Dhe kjo do të ishte një nga rrugët që unë rekomandoj dhe këshilloj që mund të ishte. Nuk është se kjo është një mendim personal, por kjo është një eksperiencë e marrë nga vendet e Bashkimit Evropian. Nuk është se nuk ka aksidente, të çmendur ka kudo, të pirë ka kudo, përdorues të drogës ka kudo, janë fuqishëm nga ekonomia apo janë fuqishëm se kanë njohje. Dhe do të ndërgjegjësojmë më shumë drejtuesit e mjeteve, sepse mund kemi deri në bllokimin e mjeteve. Nëse kemi përsëritje, nëse kemi tejkalime, pa përfshirë zhurmë ato,
Ne nuk trajtojmë problem në zhurmëve, por ne jemi në qytet. Ka një sasi normat saktuar për zhurmat, ka njerëz që kanë hequr në makinat e tyre skarpamentet, kanë hequr në motorë dhe e bëjnë këtë për të rregjëruar vëmendjen. Po kjo është e rëndë sepse krijon panik, krijon stres, krijon lodhje, ndikon tek drejtuesi tjetër i mjetit, po ndikon edhe tek qytetari. Dhe kjo është që ndodh çdo ditë në qytetet tona.